Protesta 13 prillit do të jetë më e madhja në historinë e demokracisë shqiptare, kështu shprehet antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Pavlin Marku, i cili thotë se ka shumë arsye për të protestuar kundër kësaj qeverie që sipas tij ka vërfëruar shqiptarët. Protesta 13 prill do jetë një protestë kombëtare, qytetare, e cila nuk përfshin vetëm strukturat dhe simpatizantët e Partisë Demokratike, por në këtë protestë është bërë thirrje që të marrin pjesë të gjithë qytetarët legjion, biznesi i lejës, rinia legjane, pensionistët, media, ju, sepse është një fat sot ditë ta ju, edhe nga legjanet i prekur çdo ditë, kur situata ekonomike në lejës është përshkërcuar më keq se asnjëherë në këto 28 vite. Prandaj të gjithë strukturat e Partisë Demokratike të degës lejës kanë marrë takime me gjitha njësitë administrative dhe grup seksionet në mënyrë që të sensibilizojnë jo vetëm thjesht pjesëmarrjen e qytetarëve në protestë, por dhe një program të cilin Partia Demokratike ju ka ofruar qytetarëve lezhian, qytetarëve shqiptar, programi i cili kalon emergjencën kombëtare dhe emergjencat ekonomike të cilit po kalojnë familjet shqiptare. Në radhë parë protesta është një protestë qytetare, është një protestë ku do të marrin pjesë nga gjithë Shqipëria, do jetë besoj një nga protestat më të mëdha në historinë e demokracisë shqiptare, për të vetën arsye sepse sot më shumë se kur kanë të drejtë qytetarët të jenë pjesë e kësaj proteste dhe jo vetëm thjesht numri, por ndoshta edhe misioni i opozitës bashkuar është që ky numër të ndërgjegjësojë ndërkombëtarët për të thënë që nuk është opozita në parlament, por opozita është në rrugë dhe proteston për të drejtat dhe interesat e familjeve tyre. Pavlin Marku është i deleguar i PDSH-s në Lezhë për organizimin e protestës së 13 prillit dhe prej ditës së bashku me drejtuesit e degës së PD-s po vjojnë takimet me strukturat me qëllim që pjesëmarrja në protestë të jetë sa më masive.